Përshëndetje, sot do të bëjmë ushtrime praktike për kallëzuesin. Kallëzuesi, llojit dhe si është ndërtuar. Është vepër me vlerë, është kallëzues emëror, jam plus grup emëror. Shkëlqente, është kallëzues foljor i thjeshtë, një folje e vetme. Kërciste, kallëzues foljor i thjeshtë me një folje të vetme. Do të flasim, do të flasim, është kallëzues foljor i thjeshtë, përsëritje e së njëjtës folje. Është nisur, është kallëzues foljor i thjeshtë, një folje e vetme. Është një përbërës, një perlë e rrallë. Kallëzues emëror, jam plus grup emëror. Ngulte këmbë, është kallëzues foljor i thjeshtë me shprehje frazologjike. Jam duke kënduar, është kallëzues foljor i thjeshtë, jam plus përcjellore. Nisëm të lëviznim, kallëzues foljor i përbërë, folje plus folje gjysmëndihmëse që tregon fillimin e veprimit. Folje nënlidhore. Vazhdon të bjerë, kallëzues i përbërë, folje gjysmëndihmëse që tregon vazhdimin e veprimit plus folje nënlidhore. Do bërë, kallëzues i përbërë, folje gjysmëndihmëse që tregon domosdoshmëri dhe krye për kryerjen e një veprimi plus pjesoren e një folje. Mbaroi së punuari, kallëzues foljor i përbërë, folje gjysmëndihmëse që tregon mbarimin e veprimit plus pjesore të foljes punoj. Kam qëndruar, folje e thjeshtë, një folje e vetme në kohën e kryer.